Imagjinoni një botë ku paratë nuk kanë më të njëjtën vlerë si sot, ku puna nuk është mënyra kryesore për të siguruar jetesën dhe ku robotët prodhojnë pothuajse gjithçka që njerëzit kanë nevojë. Kjo nuk është një skenë nga një film fantastiko-shkencor, por një parashikim i bërë nga një prej njerëzve më të fuqishëm të teknologjisë në botë, Elon Musk. Miliarderi dhe drejtuesi i Teslas beson se zhvillimi i jashtëzakonshëm i inteligjencës artificiale dhe robotëve humanoid mund ta ndryshojë rrënjësisht ekonominë globale. Sipas tij, deri në vitin 2036, njerëzimi mund të hyjë në një epokë ku nevoja për para mund të zvoglohet ndjeshëm, madje në disa raste të humbas kuptimin që ka sot. Por si mund të funksionojë një botë pa para? Musk shpjegon se vlera e paras lidhet me aftësinë për të blerë produkte dhe shërbime, ushqim, shtëpi, transport apo argëtim. Nëse robotët dhe inteligjenca artificiale arrin të prodhojnë gjithçka në sasi shumë të mëdha dhe me kosto shumë të ulët, atëherë sistemi aktual ekonomik mund të përballet me një ndryshim historik. Ai ka paralajmëruar prej vitesh se robotët mund të marrin përsipër miliona vende pune, duke rritur prodhimin në një nivel që njerëzimi nuk e ka parë kurrë më parë. Por jo të gjithë janë dakord me këtë vizion. Shumë ekonomistë dhe ekspertë thonë se edhe në një botë të automatizuar do të mbeten pyetje të mëdha. Kush do t'i kontrollojë këto teknologji? Si do të shpërndahet pasuria dhe a do të përfitojnë të gjithë njerëzit njësoj nga ky ndryshim? Një gjë është e sigurt, inteligjenca artificiale po ndryshon mënyrën se si mendojnë për punën, ekonominë dhe të ardhmen e njerëzimit. Por apo shkojmë vërtet drejt një bote ku parat nuk do të ekzistojnë më? Apo ky është vetëm një vizion shumë optimist i Elon Musk?